Mori formën e prerë vendimi kundër 7 dyshuarve si antarë të bandës së Tritolit, e cila ka vepruar në vend në formën e grupit të strukturuar kriminal, duke porositur vrasje që nga ato kundër konkurentëve deri tek ato për të krijuar panik në popullat, sikurse shpërthimi në banesën e ish-deputetit Ardian Kollozi. Me dy dëshmitar drejtësie, fjala e njërit prej të cilëve mbylli dy herë te gjykata së krimeve të rënda, për aq sa zgjati edhe procesi kundër grupit. Apeli i krimeve të rënda la në fuqi verdiktin e shkallës së parë për tre anëtarët dhe shpalli ndryshime për të tjerët. Andon Mëhillaj, që konsiderohet si njëri prej krerëve të grupit, u dënua edhe nga apeli me burg të përjetshëm. U la në fuqi gjithashtu dënimi për Genis Mëhillajin, i arrestuar pak ditë më parë. Ai do të vuajë 10 vjet burgim, ndërsa dënimi i njëjtë prej 8 vitesh u dha edhe për njeriun që gjente lëndët plasse dhe armët Albin Mexhaj. Drejtësia foli dhe për vrasësin me pagesë Julian Sinanajin, të cilit ju ulën 5 vite burgim të tjera. Për shkak të statusit si dëshmitar i drejtësisë, ai shpëtoi burgimin të përjetshëm. Gjyqtari i apelit Gurali Ibrahim Llari tha se Sinanaj dënohet me 30 vjet burg dhe për 20 vjet shteti shqiptar ka detyrën të sigurojë jetën e tij. Çka do të thotë se gjatë kësaj periudhe, ai nuk do të mbahet në të njëjtat kushte si të dënuarit e tjerë, por do të ruhet edhe në burg nga reparti i mbrojtjes së dëshmitarve. Julian Sinanaj ka rrëfyer se është paguar për disa episode kriminale nga Mëhillajt, Ilir Karçini dhe Marion Mitro. Apeli e konsideroi atë fajtor duke i dhënë 12 vite burgime dhe përvendosjen e lëndës plasse në automjetin e ish-prefektit të Vlorës Besnik Dervishi. Ndryshe nga sa e kishte deklaruar në polici këtë episod, ai i mohoi në gjykatë. Sinanaj u konsiderua fajtor dhe për sigurimin e kushteve për vrasjen e ngelur në tentativë të biznesmenit Piero Bare, një plan kriminal ky për të cilin u dënua me 5 vjet burgim edhe biznesmeni Ilir Karçini. Bashkëpunëtori tjetër i drejtësisë Ndriçim Gjokona u dënua me 8 vjet burgim, po ai sa mori dhe Marion Mitro.